Durimet të banorëve të Floqit, të cilët presin prej muajsh rikonstruksionin e banesave të dëmtuara nga tërmeti i 1 qershorit në 2019-ën, u erdhi fundi. Një pjesë e tyre janë mbledhur këtë të hënë para zyrës së prefektit për të kërkuar një zgjidhje për kompensimin e përfituar. Banorët janë të paqartë për mënyrën e ndarjes së dëm shpërblimit. Tashi më kanë bërë një vlerësim, më spostuan, më kanë bërë një vlerësim me 2 milion lekë të vjetra dhe këto 50% i mban ka shteti, 50% na dhan kanë. Që të rindërtoj unë atë shtëpi, atë banes. Me shmuar 2 milion e 100.000 të vjetra. Nga këto 2 milion e 100.000 lekë të vjetra, 50% i mban shteti. Shteti jep, shteti i mban tash. Kur vjen koha që del shpërblimi nga bashkia, mua më delin një çmim qesharak në 100.000 lekë të vjetra, që një xhak nuk bëhet. Kur shtëpia time sot është e papanueshme. I kontaktuar nga ABC News, kryetari i bashkisë Sotir Aqfilo, tha se banorët janë keq kuptuar. Sipas ligjit të kompensimit për banesat e dëmtuara, vlera përfituar nga emergjenca civile është 50%, ndërsa pjesa tjetër kompensohet nga vetë banorët.